Valigjet i bëri gati për udhëtim. Biletenisti Novak Djokovic në profilin e tij zyrtar në Facebook tregoi se po shkon drejt Australisë për turneun prestigjioz në tenis. Por, me shumë gjasë, rruga e serbit drejt Australian Open do të jetë gjatë shkaku i mos vaksinimit. Pasi shteti ku ai po dëshiron të shkojë ka rregulla shumë strikte. Novak Djokovic, when he arrives in Australia, Novak Djokovic sa të mbërri këtu duhet i tregoj provat nëse është i vaksinuar. Në qoftë se ato prova janë të pamjaftueshme, atëherë ai nuk do të trajtohet ndryshe nga askush tjetër. Nuk duhet të ketë rregulla të veçanta për Novak Djokovic. Por, të mërkurën pas dite, krejt fjalë tjera pati kryeministri Australisë. Ai bëri të ditur se leja për të ardhur në shtetin e tij i është dhënë serbit. Now, Novak Djokovic. Tani kur Novak Djokovic të mbërri në Australi, nuk jam i sigurt se kur, por nuk mendoj se është larg. Ai duhet të siguroj prova të pranueshme që ai nuk po ka mundësi të vaksinohet për arsye mjekësore dhe të jetë në gjendje të aksesoj të njëjtat aranzhime me udhëtimi. Megjithatë, ani pse Djokovic ka zbarkuar në Melbourne, jo gjithçka shkoi mirë. Serbit nuk po i lejohet tani të futet nga forcat kufitare. Pasi stafi i tij ka aplikuar gabimisht për vizë dhe shteti Viktorias nuk po miraton vendimin për hyrjen e tij.